Të nderuara deputete, Të nderuar deputetë, Deri sot kemi pasur disa tentime, por pa prodhuar rezultate në zgjedhjen e Kryesisë dhe konstitutimit të Kuvendit. Marrë parasysh aktgjykimin e Gjykatës Kushtetuese të vitit 2014 për çështjen e zgjedhjes së kryetarit të Kuvendit, konkretisht paragrafin 124, ku thuhet se votimi mund të jetë i formës së hapur, i fshehtë apo çfarëdo forme tjetër dhe bazuar edhe në Rregulloren e Punës së Kuvendit, e cila në nenin 61, paragrafi 4 e parasheh edhe votimin e fshehtë, me qëllim të hapjes rrugë për zhbllokimin e procesit, konsideroj që forma e duhur që mund të hapë rrugën për konstitutimin është votimi në mënyrë të fshehtë me fletëvotime fizike. E ftoj administratën që ta bëjë përgatitjen e nevojshme për realizimin e këtij procesi të votimit. Ndërkohë, ftoj përfaqësuesit e partive politike që të propozojnë nga një anëtar për komisionin përkatës të këtij procesi për zhvillimin e procedurës për zgjedhjen e kryetarit të Kuvendit.